të bëhet të thella. Nëse ju na garantoni që pluhuni i Bitoles, pluhuni i Kostullacit, pluhuni i Tuzlës, pluhuni i Nikola Teslës, edhe dhjetra termoelektranave me linit, edhe ma dopë së tonit, nuk në avin të rejtorin tonë që jemi me disa cindra kilometra, atëherë unë isha pajtu më këto. Po ata janë të në drëtu, në Kroaci, veç është në shku kontrata, në Malzi është në shku kontrata re, e në Sloveni ka hy 600 megavaci, dëmone, kësha kërku për këto të kemi debate shumë në një situatë shumë ma qetë, edhe marë të relaksuse edhe të flasim më fakte. Mirë, faleminderit, unë e veç nuk du me lanë